Mëngjesi. Mirëmëngjesi Ornella. Mëngjesi u Gdiva Grom. Mirëmëngjesi të dashur telespektator. A Grom, jemi mirë. Mirëmëngjesi orkestra. Kur jemi mirë. Shumë mirë. Sa gishta janë këtu? Aty bashkë me këtu. Aty janë 13 gishta. Ua. Ne. 13. Tarëm pak rreth sy për praktika. Kush? Se çka? 13. Unë jam shumë mirë Ornella, pse më shikon? Mirëmëngjesi Ornella. Gjesa. Mirëmëngjesi atë. Mirëmëngjes o diell. Qa kërkon, Ornella? Po, qëfar të duhen këto gazeta, Goni? Ha? Pse nuk është mëngjes tani? Jo! Wow! Pse? Unë shdo gjë nga gazetat. Wow. Se dimi fare që gazetat në Shqipëri janë gjeli, gjel për gjithë shqiptarat. Këto nga zgjoj nga gjumi. Wow. Edhe unë takë mora gazetat, sa do në rrugë mëra celulari. Grëtë celulari, shiku, dhe gjoj, nanua. Ha, që mëngjes. Mëngjesi tash, ha, shef, s'kemi se, këshurit e mund. Ku je tha, a vjen shiku, shesi nga shurirë zë. Shkishtë më? Qa kej, thash, a i duke qarë, kështë lezo gazetën. Lezo gazetën. Shikojnë deklarim pasurive. Fatos nano pa shtëpi shkruante. Ja. Po! Si ka mundësi më thamë, unë tani sa dola nga shtëpia, tha. Tani që këta më shkruaj, nuk kam shtëpi, unë ku të këthem. Kishte të drejtë biri botës. Pa. Ata i thonë që nuk është i pasur. A i vetën e ndjenë të pasur, Ornella. Po, shtirë të në katë pasurën. E pra, kështu ndodh me mua, me ty, me të gjithë ta që janë këtu në Portokalli dhe telespektatorin. Me gazetët dhe dëgjon, deklarimi i pasurive dhe gjithë politikanëve shqiptarë. Lezon, Fatos Nano, pa shtëpi. Të vjen për të qarë. Sali Berisha, Sali Berisha i varfër. Gjyna, politikanët e tjerë, njëri thot 500.000 lek borgjë, njëri thot marë... E, marë të shkrejtë. Njëri thot marë kripë të komëshiu. Wow. Wow, gjyna. Të qashësh pak. Do të lurasësh, po nuk e fuqi, sepse ndoshta ajo e pa ngrënë. Ata han, po dhe janë të varfër. Po! Edhe për ulesh për para fëmëra këtë tyre. Edhe ne i shajnë. Jo hajdut. Jo, qëfar nuk e themi. Jo me tender, a i me... Lafe, lafe, vetëm lafe. Ata janë me zgripë të pasurisë të tyre, nuk kanë Ornella. Ose mërë tjetërën, qeveritarët. Se me ndonë se një qeveritarë, do më duke kontrolua ministrina, po duke i rënë Shqipëris para më brapa, majtës djathas. Jo, Ornella! A i takë në mëngjes me gazetat. Si është gjendja, ku ka probleme? Shumë bukur, thotë. E mërë nga gazeta! Një kundërshtar politik, për shumë kryetar partije, nuk ka nevoj fare që të përplasën me kundërshtarin dhe për drejtë. Jo! Mërë gazeta dhe të lezon se që thotë kundërshtarin. Dhe nuk ka nevoj të thotë mendimin e ti, kupton? Po gjithmonë duhet thënë e kundërta, se kjo është politika. Zyrtari lartë, zyrtari ullit, ku është doj qoftë aji, nuk është nevoj të zbres në teren se si kjo popullë siguron buk në gojës. Ku punon, katë punoj, katë hajs, katë aji, jo! Bredhin gazetarët. Janë gazetarë, gazetarët e televizioneve, të gazetave. Pra, zyrtarët e lartë në Shqipëri, marin rogat të ullta. Marin dhe ryshvet e thonë. Bredhin në përbot që tisin. Se po që për të qeverisur, të vënde kanë qeverisur, e qeverisin dhe të vazhdojnë të qeverisin gazetarët.